Për ish presidentin e Republikës Ilir Meta, aktualisht drejtues i Partisë së Lirisë në opozitë, u zbatua sot në mesditë vendimi i spakut për masën e sigurisë arrest në Burg. Ndaj zotit Meta, spaku ka kryer një hetim pasuror dhe ai dyshohet për mos deklarim pasurish, korrupsion dhe pastrim parash. Avokati Genz Jokutaj u tha mediave pas takimit me të në mjedisët e policisë se zotit Meta i ndodhi një rëmbim banditesk që u bën në rrugë, ndërkohë që ai ka qenë disa herë në spak dhe i gatshëm të bashkëpunojë. Sipas avokatit, akuzat janë pikërisht korrupsion, pastrim parash dhe pjesa pasurore. Pjesë vendimit që ai ka marrë mbi masat e arrestit dhe sipas tij zoti Meta është gati të shpjegojë gjithë rrethanat e çështjes që nuk kanë lidhje me të sipas tij. Mënyra se si ish arrestuar është banditeske. Rrëmbuar në rrugë, ish presidenti, ish kryeministri, pa s'ka pas asnjë problem për ta thirrur si në spak si gjithandaj. Ju i dini këtë motiv. Drejtuesi i Institutit Studimeve Politike, doktor Afrim Kasniqi, thot për Zërin Amerikës se vendimi i sotëm i prokurorisë së posaçme lidhje me ish presidentin dhe kryetarin e Partisë së Lirisë Ilir Meta ishte i pritshëm dhe ka nisur prej vitesh ky hetim. Nëse me këtë akuzë trajtohen një pjesë e madhe politikanëve, atëherë të paktën 1/3 e tyre humbet mandatin, tha zoti Kasniqi. Në Shqipërinë tonë varfër ka ndodhur që njerëzit më të pasur në Shqipëri vazhdojnë të jenë politikanët dhe verifikimi i pasurisë së tyre, burime financimi dhe keshpërdorimi që kanë bërë pozitë zyrtarë për siguru këtë lloj asetesh, mbetet një akuzë e përhershme, për cilën janë përfshirë numër mall politikanësh, përfshirë dhe zotin Meta. Kështu që ngelet çështja e drejtësisë për të provuar nëse individi është fetor apo jo, po është një mesazh që i dërgohet politikës. Mesazh që nuk mund të ketë me individ paprekshëm, mesazh që gjithë politikanët duhet trajtohen tillë edhe kur janë në opozitë, po dhe ata që janë në mazhërancën aktuale. Krah zotit Meta, spaku ka vendosur nën masa sigurie dhe tre persona të tjerë, deputeten Monika Kryemadhe me detyrim paraqitje, bashortja e zotit Meta, e cila në reagimin e saj tha se do të përballet me drejtësinë, po ashtu Emma Çoku me detyrim paraqitje, ndërsa personi tretë Piro Xhixho në arrest shtëpie. Edhe ish kryeministri Sali Berisha komentoi nga arresti i shtëpia ku gjendet prej disa muajsh si i dyshuar për korrupsion në çështjen Partizani, se arrestimi sotëm i zotit Meta ishte një akt monstruoz i motivuar politikisht nga Partia Socialiste. Nga ana tjetër, analisti Lutfi Dervishi tha për Zërin Amerikës se zoti Meta është presidenti i dytë i Republikës që arrestohet në dyshime për korrupsion. Ndalimi që prokuroria e bëri sot ish presidentit dhe presidentit të Partisë së Lirisë Ilir Meta tregoi një herë veprimin e spakut në nivelet larta, është i dyti ish president i ndaluar dhe në atë çfarë quhet kultura e pandyshkueshmërisë mund thuhet që është një hap tjetër që prokuroria e posaçme dëshmon që nuk ka drojë për të vepruar ndaj personave që kanë qenë me pozicione të larta. Të dy analistët, si zoti Dervishi ashtu edhe zoti Krasniqi, mendojnë se arrestimet e tilla nga spaku do të kenë ndikim të konsiderueshëm në zgjedhjet e ardhshme të pranverës për parlamentin e ri. Zoti Krasniqi thotë se nga këto veprime të spakut po merret edhe mesazhi tjetër se në zgjedhjet e ardhshme subjektet politike duhet garojnë me kandidatë të pastër dhe me integritet. Dhe mesazhi tjetër që në zgjedhjet e vitit 2025 duhet kemi të paktën kandidat me integritet, me rekorde më të pastra, qoftë financiare, qoftë me grupe kriminale, me lidhje kriminale, dhe duhet ketë një lloj sistemi reflektimi nga partitë politike. Nuk mundet që individet abuzus të marrin partitë peng për të mbrojtur pozitat të tyre, dhe nuk mundet politika vetë të konsiderojë të gjitha rastet korruptive si raste personale dhe përgjegjësinë personale. Në mes të qershorit, zoti Meta qëndroi për më shumë se 3 orë përballë hetuesve në prokurorinë e posaçme. Nga deklaratat e tij u mësua se ishte pyetur edhe çështjeve që lidhen me pasurinë e familjes. Ish presidenti Meta ka deklaruar se ai nuk është marrë asnjëherë me çështje pronash apo financash, çështje me të cilat është marrë sipas tij bashortja Monika Kryemadhi, ndaj së cilës po ashtu ka një hetim pasuror nga spaku. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.